Babi i Gjestit. Atëherë Gjesti takoje babin edhe duhet të kthehesh në shtëpi, e di, e di, po Jo, jo. e di. A ka nëjë sen qëtu? Po e di, po nuk mund ta hapësh. Është mami i Gjesti, zonja Zapahat. Je shumë i mirë edhe je ka bën një lojë të bukur të mirë. Kuku. Kështu që vazhdo deri në fund qështu, gon gajret, Kuku. se jemi të kënaqur me çdo sen. U, Kristo San. Bënë një për familje. Nështë nesër nuk keni mi pas edhe mujshim ja u kthy. Bilem të pak të diçka që kam bo për ju. Jo krejt se s'munem ja u kthy kurrë që kam bo për ne. Impossible.